Mirëmëngjesi dhe mirë se na ndiqni në këtë shërbes online. Do të fillojmë me këngën e parë, kënga me numrin 42, dëgjoj bariun që po flet apo le të hyj. Kënga me numrin 42. Dëgjoj bariun që po flet. Jezusi është mbrojtja jonë. Pra kënga me numrin 87. Thank you.
Faleminderit për këtë ditë, faleminderit Perëndi për bekimet e tua, faleminderit Perëndi që ne kemi përsëri mundësinë të jemi së bashku virtualisht me besimtarët, vëllezër dhe motra në Krishtin, me vizitorë të ndryshëm që do të jenë duke e parë këtë shërbes. Lutem Perëndi që zemrat tona të jenë të hapura, lutem Perëndi që mendja jonë të jetë e hapur për ta pranuar fjalën tënde dhe na ndihmo ta lejojmë fjalën tënde të ndryshojë jetën tonë. Bekoje këtë shërbes. Bushe pastorarin me fjallën tënde, me frymën tënde, në emrin e Jezusit unë lutëm. Amen. Ftojmë vëlla Redin për të lexuar një pasazh nga shkrimi i shenjtë. Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 10. Në të vërtetë po ju them, ai që nuk hyn nga dera në vathën e deleve, por ngjitet në anën tjetër, ai është vjedhës dhe gusar. Kurse ai që hyn nga dera, është bariu i deleve. Ati ja hap portieri dhe delet e dëgjojnë zërin e tij. Dhe ai thërret delet e tij me emër dhe i prin jashtë. Dhe pasi i kanë nxjerrë delet e tij, shkon pas tyre. Dhe delet e ndjekin, sepse njohin zërin e tij. Por një të huaj nuk e ndjekin, por do t'ikin nga i, sepse nuk e njohin zërin e huajve. Jezusi u tha atyre këtë shëmbulltyr, por ata nuk e kuptuan ç'ishte ajo, që ai po ju fliste atyre. Prandaj Jezusi u tha atyre përsëri, në të vërtet po ju them, unë jam dera e deleve. Të gjithë ata që erdhën para meje, janë vjedhës e kusarë, por delet nuk i kanë dëgjuar. Unë jam dera, nëse dikush hyn nëpërmjet meje, do të shpëtohet dhe do të hyjë dhe do të dalë dhe do të gjejë kullot. Vjedhësi nuk vjen vetëm për të vjedhur dhe për të vrarë e për të shkatruar. Unë kam ardhur që të ketë jetë e të ketë me bollëk. Unë jam bariu i mirë që jep jetë, që jep jetën e vet për delet. Kurse rrogtari që nuk është bari, të cilët delet nuk i përkasin, sheh ujkun që po vjen dhe i braktis delet dhe ikën, dhe ujku i rrëmben dhe i shpërndan delet. Por rrogtari ikën, sepse është rrogtar dhe nuk do t'ja di për delet. Unë jam bariu i mirë dhe i njohë të mijat dhe njihem nga të mijat. Ashtu si që një ati mua dhe unë e njohë atin, dhe jetën time e japë për delet. Unë kam edhe delet të tjera që nuk janë të kësaj vathe. Duhet t'i sjell edhe ato, dhe ato do të gjojnë zërin tim, dhe do t'jenë një tufe vetme dhe një bari i vetëm. Prandaj ati më do, sepse unë e japë jetën time që ta marë për sëri. Askush nuk e merë nga unë, por e japë nga vetja ime. Unë kam pushtet ta lë dhe kam pushtet ta marë për sëri. Këto urdhërim e kam marë nga ati im. Atëherë, lindë për sëri një përçarje midis judejve për shkak të këtyre fjalëve. Dhe shumë nga ata thoshin, a i ka një demon dhe nuk është në vërtet, nuk është vetë përse e dëgjon. Të tjerë thoshin, to nuk janë fjalë të një të demonizuari. A i mundet A mundet një demon të hapë sy të verbërve? Mëngjes dhe njerë, është privilegj që kemi mundësi të predikojmë fjalën e Zotit, sidomos edhe nga këndimi,
ndërsa pastor Andi na ndihmoi me disa këngë që kanë lidhje me atë që thot pasazhi tek Gjoni kapitulli 10. Është një pasazh në fakt i mrekullueshëm ku Jezusi na mëson diçka shumë të rëndësishme që ne jemi tufa e Perëndisë. Dhe ndërsa jemi në një kohë sprove, vjet re që tufa nuk është e mbledhur, dhe nëse dim diçka rreth tufave, çfarë është? Tufa ka nevojë të mblidhet. Tufa ka nevojë të qëndrojë bashkë. Prandaj është një kohë që është sprovë, sikurse kemi parë shpesh herë në Bibël, besimtarët edhe janë burgosur, besimtarët edhe janë lënë të izoluar, besimtarët edhe janë shpërndarë nga përndjekjet. Megjithatë, sikurse tha Jezusi, nuk duhet të harrojmë që secili nga ne në radhë parë duhet të ketë Jezusin si bariun e tij. Dhe Perëndia kështu e ka ndërtuar jo vetëm tufën e tij, por edhe kisha, kemi thënë, fjala e përdorur, eklesia, që do thotë kuvendi i Krishtit. Kështu që të qëndrojmë lutje, mos harrojmë që kemi nevojë të kërkojmë dorën e Zotit për t'u hapur sa më shpejt mundësia që ne të mblidhemi këtu së bashku. Shumë prej nesh mezi presin nga kontaktet që kemi pasur. Megjithatë po tregojmë një farë mençurie, duke u përpjekur të zbatojmë dhe ligjet, por nga ana tjetër, duke mos hequr dorë nga dëshira dhe lutja për t'u mbledhur së bashku. Kujtoj edhe një herë që gjithë kjo u bë për të mbrojtur njëri tjetrin dhe ka një kohë për të ndaluar dhe shpresojmë tani të ketë një kohë për të filluar dhe të adhurojmë Perëndinë së bashku. Megjithatë kur flasim për delet, është një temë interesante. Unë për vete nuk jam rritur në fshat dhe nuk është se jam marrë shumë me kafshët. Kam parë dokumentar, kam dëgjuar si gjithë ju dhe edhe kafshët kanë ato veçantitë e tyre dhe gjithmonë ka bërë përshtypje se si Perëndia e quan popullin e tij ose e përshkruan si delet, si tufa. Dhe në një kohë që shumë nga ne do donin të ishin ushrit, ajo ana e të fortëve, apo ajo ana që fiton, i mund delet. Megjithatë fjala e Zotit thotë që delet janë tufa e veçantë e Perëndisë, janë tufa që ka nevojë për kujdesje, ka nevojë për mbrojtje, ka nevojë për ndihmë. Dhe kur jemi delene, në kuptimin figurativ, kur shohim nevojën e bariut. Delet janë kafsh që nuk ja dalin dot të jetojnë dhe të mbijetojnë pa bariu. Dhe prandaj Perëndia na vë në këtë simbolik, një nga arsyet është që ne të shohim nevojën e madhe që kemi për Krishtin. Një ditë isha në një fshat, aty ku prindit e Majlidës kanë një shtëpi modeste dhe kanë mbjell disa gjëra dhe shkoam me fëmijët dhe me Majlindën dhe ishte momenti ku xhaxhaja e Majlindës në këtë kamionçin të vogël po hipte disa dele dhe qengja, sikur se i shikoni, më shumë janë qengja. Dhe Perla ishte e vogël, gati 3 vjeç, dhe po pyeste si çdo fëmijë, sepse ata i kapnin delet, ke parasysh i kapnin edhe i hidhin aty sipër. U mbush kjo me dele, qengja ishin më shumë dhe pyetja ishte ku po i çojnë këto? Dhe ti si një prind i mirë, çfarë do i thoshe? Unë për humor i thash, po i çojnë tek këndi i lodrave. Po i çojnë kopësh, dolozin. Dhe Pela ishte e vogël, shkonte pak mendja, thoshte me vërtet aty do të çojnë babi? Po ja, po i hipin. Tani mos i gënjeni fëmijët, unë po bëja për humor, se më qera fjala, pastaj Pela po shikonte dhe ndihmonte edhe në therrjen e një qengji. Por, me shaka po i thoja, ja, po i mbush, unë mbush komplet kamionçina dhe ata, besoj ju që jeni të rritur, e kuptoni se ku po i qonin. Po i lëm me tre pika. Dhe, nuk është dhe aqë gënjeshtër aqë që i thash, me gjithë se po bëja shaka, në këtë kohë koronavirusi, nuk e dija e keni parë një lajmë, ku kafsh janë përhapur në zona ndryshme ku banojnë njerëz, nga që njerëzit nuk kanë dalë në rrugë, kemi parë vënde ku kanë dalë kaproj, uqer kanë dalë. Në këtë rast, delet janë parë për 2 ditë në një vënd në Londër, të cilat rinin të një këndlojrash. Dhe ka dhe video, nëse doni, mund të klikoni, të gjeni, shkruani në anglisht delet, ose edhe në Shqipë mundali, delet që poluani në lodra, në Britaninë e Madhe. 2 ditë, këto delet shien aty, dhe nuk janë vetëm këto lodra që shohim, ishin dhe disa tjera, hipnin, dhe kjo ishte interesante, sepse ecnin dhe rotulloheshin me atë rrotullamin që luajnë fëmijët. Dhe deri diku edhe delet argëtohen. Po ajo që po vija re në fakt, se dhe ne si besimtar kemi nevojë të argëtohemi apo jo, dhe të luajmë, po dhe të jemi serioz. Po ajo që vura re është
që prap të dele, edhe pse aty duken pa bariu në tyre, ka një dëshirë, ka një nevoj, për çfarë? Për qëndruar bashkë, për të kaluar pak kohë bashkë, për të luajtur bashkë. Dhe tha, nuk është gjithë ky qëllimi i deleve. Por, fjala e Perëndisë na thotë që delet duhet të bëjnë dallimin e qartë midis bariu të vërtet dhe bariu të rrem. Që në dhjatën e vjetër, nëse ju kujtohet nga Bibla, ta përmendim pak dhjatën e vjetër, Perëndia, një nga emrat që i vuri popullit ti, e quajti tufa e Perëndisë. Tufa e deleve. Nëse keni lexuar nga dhjata e vjetër, tek psalmi 80, vargu 1, shohim vetëm disa vargje nga psalmet, psalmi 80, vargu 1, thot, është psalmi i Asafit, ai thot, dëgjo o bari i Izraelit, pra i lutet Perëndis, që u dhëheq Jozefin si një kope, ti që rrim bi kerubinët, shkëlqe në lavdin tënde. Pra Asafi, një besimtar i cili dallon Perëndin si bariun e popullit të tij. Dhe kur e përmenda pak më parë, nëse dim diçka rreth deleve, thash në dhëjë një studimi rrënjësor të deleve, por çfarë ka nevojë tufa, tham? Ka nevojë për mbrojtje. Delet nuk ja dalin dot, paktën ata që din nga delet, nuk ja dalin dot vetëm. Po ti lësh si këto për ca kohë, të gjitha delet o do humbin, o do ngordin rrugës, o do janë një kafshë grabiqare, dhe nuk ja dalin të mbijetojnë vetëm. Vëmë re që delet ka nevojë për stren, ku të ruen, ku të shen, ku të mbajnë. Delet ka nevojë për ushim, dhe nëse bariu nuk i drejton, si kurse lutet dhe Asafi këtu, bariu të Izraeli thot na u dhe heq si një kope. Nuk do gjejnë dot ushqimin e duhur. Se tuash mund gjejnë një livad, do mbarojnë aty dhe nuk ose janë të zgjuara për t'ja dalë vetë në këtë botë. Dhe deri diku Perëndia po na mëson, jo se ne nuk kemi mendje. Ndonjëherë duket sikur bota është shumë e zgjuar. Gjithë kemi mendje, që na ka dhënë Zoti, kemi talente, po Perëndia do që ne të kuptojmë që t'ja dalim këtë jetë në fund dhe të bekohemi, duhet patjetër të shohim nevojën e tij për mbrojtje, për stre, për ushqim dhe gjithashtu për drejtim, si kurse do e shohim dhe pak më poshtë. Një varg tjetër me qemi të psalmet, psalmi 100, vargu 3, pra jemi akoma në dhjatën e vjetër, thot, pra psalmi 100, vargu 3, pranoni që Zoti është Perëndia, na ka bërë ai dhe jo ne vetë, ne jemi populli i ti dhe kopeja e kullotës së ti. Të janë vargje dhe njerë që duhet bjenë në bitë gjdo zemër, nëse dim diçka rreth tufave, vërtet është një tufë e tërë, apo jo, po përbëhet nga individ të ndryshëm. Dhe këto vargje nuk janë kështu, kemi thënë shpesh, në përgjithësi kisha dhe kaq, janë, a jemi ne, pjesë e tufës Perëndis, a ndjejmë ne veten nevojtarë ndaj bariut ton, apo ndo njerë bëjmë të shkathët, si ato tufat e remet botës, dhe themi, jo se ja dalë dhe vetë, fitoj dhe vetë, e gjithë drejtimin dhe vetë, u shem dhe vetë, dhe është e vërtet për ca kohë dhe mund t'ja dalim. Por në fund, thot fjala e Perëndisë, kur ne jetojmë pa Zotin si bariun tonë, do të ketë rënim, vdekje, uqër grabiqar do na gllabrojnë botë dhe do bëhemi si një nga ata që janë të humbur atje jashtë. Tek psalmi 78, pra thamë qojmë disa vargje në dhjatën e vjetër, psalmi 78, dhe janë vargjet 52 dhe 53, thonë për sëri, por e kishte bërë popullin e ti të ikte si bagëtia dhe e kishte quar në përshkretir si kur ti ishte një kope. I kishte udhequr me siguri dhe ata nuk patën frikë, por deti i kishte përpir armisht e tyre. Kur ata që ndruan si kope, si bagëti, thamë, ata fituan. Kur që ndruan në drejtimin e Perëndisë, fjala e Perëndisë çfarë thotë? A i e qoj popullin në shkretir, e kaloj, dhe kaloj dhe detin. Dhe këtu ata janë triumfues. Në qofë se u kujtojt nga historia, kur filluan të veqohen disa dele, kur filluan thonë, jo, për bariu, s'pona të shonë ku duhet, ne ishim mirë atje, ku ishim. Ata filluan të humbin në përshkretir. Ata filluan të glabërojnë nga ushrit grabiqarë, thotë fjala e Perëndisë. Pra, jo vetëm që në dhjatën e vjetër Perëndia shikohet si bariu i tufës,
e atyre që vërtet besonin tek ai, ai thotë se janë bariu Izraelit, po vini re. Kishte edhe njerëz që nuk e pranonin atë. Prandaj është bariu i atyre që e pranojnë atë. Ishte gjithashtu drejtuesi, pam tek këto vargje, ai e drejtoi popullin e tij për t'ia dalë dhe tjetra që do shohim te Psalmi 23 vargjet 1 dhe 2, duhet të jenë vargjet një ora për jush, është Psalmi i Davidit, një psalm jashtëzakonshëm i cili flet për gjithë procesin e jetës, madje deri në fund se si Perëndia na mbron, por te Psalmi 23 vargjet 1 dhe 2 shohim nevojën e Davidit. Ai kupton dhe njëherë që unë mund të bëj shumë gjëra vetë, por që t'ia dal vërtet dhe të bekohem realisht, duhet të shoh Perëndin si bariun tim. Le të shohim dy vargje, Psalmi 23 dhe vargu 1 dhe 2. Ai thot pra Zoti është bariu im. Asgjë nuk do të më mungojë. Ai më çon në kullota me bardhë të njom, më prin tek ujrat e qeta. Po lecojmë të treshim, ai ma për të rinë shpirtin, më prin në përshtigjet e drejtësisë për hir të emrit të tij. Ta që më bën përshtypje, kjo është zemra e Davidit. Kemi folur një mesazh, nëse ju kujtohet, tham kauza dhe frymëzimi. Ne jemi ata që duhet i nxisim njerëzit në fuqinë e frymës shenjtë. Po lutja e madhe duhet jetë çfarë? Që çdo dele e Perëndisë, çdo zemër ta deklaroj këtë që deklaron Davidi nga vërtet që të buroj nga zemra e tij. Ku besimtari kupton dhe njëherë, gjë, kemi thënë shpesh Zoti është bariu i kishës, po prit pra. A është Zoti bariu yt? A është Zoti bariu im vërtet? Sepse Davidi thot, Zoti është bariu im, asgjë nuk do të më mungojë. Ai më çon në kullota, më ushqen, ai më për të rinë shpirtin dhe më çon në shtigjet e drejtësisë. Djata e vjetër ka shumë vargje tjera që nuk do i shohim tani, por dhe njëherë është e qartë që besimtarët e vërtet ishin pjesë e tufës Perëndisë. Sepse çfarë? Gjenin ushqim tek Zoti, gjenin mbrojtje tek Perëndia, gjenin drejtim, tham, gjenin për të rritje për shpirtin. Dhe jo më kot Perëndia përdori disa barin në djatën e vjetër, ka shumë barin fa që përdori Perëndia, po për përmend disa, ishte Isaku, ishte Jakobi, pasta ishte Jozefi bari, ishte Mojsiu, apo jo që nëzori poblin Izraelit, folën pak më parë, ishte Davidi vet i cili ndau këtë psalmin e fundit, dhe shpesher Perëndia i trajnonte këta njerëz që do përdorte, si, të kujdeseshin për delet. Dhe njerë, kur bariu kujdeset për delet, bariu mëson nga tufa, bariu mëson nga grupimi aty, si të kujdeset për to, si t'i drejtoj, si t'i ushej. Dhe pastaj, Zoti i përdori të gjithë këta besimtar, jo të përsosur, kemi thënë, por duke i rritur në mësimet e tyre, sidomos me tufat që rinin, tufat reale të deleve, i përdori për drejtuar popullin e tij. Por duke kujtuar dhe njerë çfarë? Që bariu i vërtet është Perëndia. Tufa nuk është askujt nga ne, ne jemi vënë nën barin, thot Bibla, dhe ne duhet ta shohim tamam si tufën tonë, tufën e Perëndisë, por prap, bariu i vërtet, dhe e cilit gjithë duhet përulemi dhe të shohim atë mundësin tonë për t'ja dalë, është Perëndia. Pra që në dhjatën e vjetër shohim i dene tufës Perëndisë. Tani tek vargjet që lexoi Vlaredi tek Gjoni kapitulli 10, kemi dy momente që do shohim dy lloje barish. Apo jo. Bariu në rrem, ku në fjalën e Zotit përmendet edhe si rrogtari, i cili e bën për përfitimin e tij, i cili nuk kujdeset shumë për tufën, se sa për ato dëshirat dhe nevojat e tij, dhe në fakt është bariu i rrem. Dhe nga ana tjetër do shohim pastaj bariun e mirë. Nësa jemi tek bariu i rrem, kjo është një pikturë, o shikoja pak në internet, është e vitit, më duket 1600 ishte, shumë pikturë e vjetër, do shta me zi duket të në kamerë, por është bariu i rrem, është një pikturë në kohën gati, në kohën e Skënderbeut, themi, viti 1600, ai duket kishte vdekur në atë periudhë, po shumë afër, dhe përshkruan nga një piktori famshëm i atyre viteve, bariun, i cili nuk ishte bariu i vërtet, i cili ishte rrogtari, i cili kujdesej për delet, por në fakt i la ato që t'i hanin ujshrit. Sepse nuk luftoi deri në fund për ato dele, nuk e dia duket mirë nga pamja,
që është një ujë aty i cili e shyen dhe ju e dini nga përvoja, nga mësimet që keni bërë, mund ta keni përjetuar vetë që kur ujku i sulet deleve, ai ka tendencën ose manin të vrasë sa më shumë, t'i lërë në tokë, e ndoshta pastaj i han dal nga dal. Po ishte një pikturë interesante që tregon një bari të rrem. Dhe diçka po mendoja, bota në fakt, e gjithë bota këtu e jona, ka shumë barin të rrem. Ka barin të rrem që krijojnë tufat e tyre. Sa tufa kanë botë pa Krishtin? Dhe ata ndjekin një lider, qoftë politik, qoftë fetar, qoftë një person të famshëm, këdo që mund ndjekin, qoftë dikon familjen e tyre, dhe këta janë barin që mund të çojnë deri diku, por në fund thot Biblia, nëse nuk janë bariu i vërtet, ta do të çojnë në shkatrim. Dhe bota ka filozofinë e saj në fakt, ku se cili thot jam i lirë të bëj çdo dua dhe të ndjek çdo dua, por dhe njerë, fjala e Zotit që u lexua sot, na thot që po nuk ndoqëm bariu në vërtet, çdo lloj bariu që ti dhe unë po ndjekim tani, mund duket i këndshëm për momentin, ndoshta këto delet këtu kalonin mirë me këtë, por sa erdhi rreziku, bariu i rrem e tregoi veten e tij. Ai u largua. Po të shohim tek Gjoni kapitulli 10 ku jemi. Vini rreth sot vargu 1. Në të vërtetë po ju them, ai që nuk hyn nga dera në vathën e deleve, por ngjitet nga një anë tjetër, ai është vjedhës dhe kusar. Pra, kur kujtojmë atë vathën e deleve me mure, ku mbyllen delet, ka vetëm një hyrje. Mund keni parë gjithë një stallë vogël, një vath, është një vend ku hyn delet, dhe shohim ndoshta edhe më pas një pamje. Dhe vetëm aty është hyrja e dur, është vendi ku hyn bariu. Po di çfarë, ne si njerëz në mëkat dhe bota që është pa Krishtin, gjen rrugë dhe don ty nga muret. Edhe në kohën e tabernakullit, edhe në kohën e tempullit, një ishte hyrja. Nëse dikush do vinte për ofertën ose flijimin, çfarë? Do vinte me qengjin e tij. Dhe nuk do hynte nga muret, por do hynte nga dera. Sepse vetëm një rrugë ishte. Dhe fjala e Zotit na thotë që kjo botë ka shumë barin të rrem. Dhe thamë, nuk do të thotë se janë detyrimisht në kisha, ndonjëherë dhe ne pastorët mund të kemi rol negativ dhe të gabojmë, por çdo lloj bariu që të rreq një tufë dhe të çon larg fjalës Perëndis, dhe sidomos bota thamë është plot me barin që thonë, unë kam të vërtetën, mua duhet në dishtin, do usheni, do keni bartë një omatje, do hamë, po që thamë, fundi është, do na glabrojnë uqet. Fundi është që nuk do bekojmi në bariun tonë të vërtet. Dhe vargu 10, pjesa e parë, thot, vjedhësi nuk vjen veç se për të vjedhur, dhe për të vrarë e për të shkatruar. Dhe nuk ja di motivet gjithmonë barinve në botë, por fjala e Perëndis thotë dhe sikur në atë sinqeritetin e tyre, të përpiqen të bëjnë diçka të mirë, thamë ka shumë grupime, ka shumë tufa bota, por nëse nuk është Krishti bariu i vetëm i hyrjes, të gjithë këto barin të tjerë, fatkesisht, nëse ne po i ndjekim sot, na çojnë në rrënim. Diçka tjetër që thuhet për këtë bari të rrem, pra jo vetëm nuk hyn nga dera, vjen si kusar në tufën e Perëndis, por vargu 5 thot, por një të huaj nuk ndjekin, por do të ikin nga ai, sepse nuk e njohin zërin e të huajve. Do njerë kemi frikë dhe tham, Perëndia e përshkruan kishën e ti, popullin e ti si një tufë, tufa tham është gjithmonë në rrezik, po mos jetë pran bariut, kisha është gjithmonë në rrezik, se cili nga ne, nëse jemi larguar nga bariu i vërtet që është Krishti. Dhe atje në botë mund të humbim. Por vargu 5 thotë, nëse vërtet ne në zemër kemi Jezusin si Zotin dhe Shpëtimtarin tonë, nëse vërtet ne e shohim ndërsa bëjmë jetën e përditshme Krishtin si bariun tonë, çfarë thotë vargu 5? Ne nuk do ta ndjekim një bari të huaj. Sepse di çfarë? Nuk e njohim zërin e tij. Një gjë interesante që kanë delet është që e njohin bariun. Dhe kur isha atje në fshat, kam parë raste të tjera, në fakt delet e ndjekin bariun, sa i fshëllen, ai bën një shenjë apo ai flet dhe me emra, ja njohin zërin.
Dhe ndonjëherë të duket sikur ato qindra dele, nuk e di a keni menduar ndonjëherë, qindra dele ku marrin vesh ato thua, ku shohin. Dhe ishte interesante të dëgjoj historisë ato ai bariu i një dhe delet me emër. I vë emra që kur lindin, i thërret, ato e shohin, e ndjekin, dhe shumë interesante fakt, po t'i studioni dhe t'i shikoni jetët e deleve. Dhe ato e dëgjojnë dhe e njohin zërin e bariu. Shumë zëra tham kanë bot, shumë bari të rem, do na thrasin, e di që çdo ditë na thret diçka atje në bot. Por, fjala e Zotit thot, bariu i rem ka një zë që nuk është ai Krishtit. Dhe nëse ne njohim zërin e Krishtit, nëse ne njohim fjalën e Perëndisë, nëse ne njohim shembullin që po jep te Jezusi, ne do të gjejmë vetëm zërin e tij. Dhe ajo që është interesante te Gjoni kapitulli 10, nuk e thash në fillim, por një nga arsyet që Jezusi dha këtë mësim, e di pse është? Sepse ndërkohë farisejt, skribët, ata që ishin barin të rem në atë kohë, ata që ishin rrogtar themi dhe shfrytëzonin fen për qëllimet e tyre, ata po sulmonin Jezusin si bariu i mirë. Nga që ai po shëronte njerëz, te Gjoni kapitulli 9, një kapitull më para, ai shëroi një të verbër. Dhe nga që i verbri jep të lavdi Perëndis, lavdronte Krishtin, nga që prindrit e të verbrit u gëzuan, gjithkohon farisejt bëheshin xheloz dhe i thoni njerëzve duke i trembur, do i largojmë nga sinagoga. Ja po lexoj një varg ose tre vargje janë fakt, pak nga kjo histori ku thuhet: prindrit e tij, pra ata të verbrit, duke u përgjigjur atyre than: "E dim se ky është biri ynë dhe ky ka lindur i verbër. Por ne nuk e dim se si shetani ose kush ja ka hapur sytë atij. Ai mosh ka. Pyeteni, ai do t'ju flas për veten e vet." Shish sot vargu 22. Këto than prindrit e tij sepse kishin frikë nga judejt. Sepse judejt tashmë kishin vendosur që nëse dikush do të arrëfente Jezusin si Krishti, vini re, do të përjashtohe nga sinagoga. Do thoshin, jo, ne jemi tufa e Perëndis. Nëse ti pranon Krishtin, dhe jashtë tufës tonë. Dhe për prestigj, për frikë, për turp, shumë njerëz refuzonin dhe Krishtin, i cili madi bënte mrekulli për ta. Madi këtu thuhet prindrit e këtij verbri, thanë, pyetin e vetë, është i madh vetë. Si tu ash, s'po e pranojmë ne, se po na përjashtoni nga sinagoga. Dhe sa barin të tillë ka? Po çfarë? I verbri, kur foli i verbri, tha, jo, unë jo zërin e ati, a i më shëroj mua, a i më asoli shikimin. Dhe këtë po thot Gjoni 10, vargu 5, këtë po thot fakt gjithë Gjoni 10, që Krishti po bën dallimin midis barinve të rem, që na çojnë në shkatrim, si këtë rast në përballje me judejt, skribët, farisejt dhe vetes së tij. Që po thot, unë jam bariu i mirë. Tek vargjet 12 dhe 13, rreziku tregohet tu që po e shohim edhe tek pamja, vargjet 12 dhe 13, kur delet ndjekin bariu në rrem, thuhet, kurse rrogëtari që nuk është bari, të cili delet nuk i përkasin, she ujkun që po vjen, dhe i braktis delet dhe ikën. Dhe ujku i rëmben dhe i shpërndan delet, si në pamin këtu. Por rrogëtari ikën sepse është rrogëtar dhe nuk do t'ja di për delet. Shumë njerëz e psojnë. Prandaj Krishti po i thoshte edhe atyre që po i predikonte: "Gjo, është tjetër gjë prestigji, është tjetër gjë çfarë kërkon bota, është tjetër gjë çfarë bëjnë gjithë. Në fund tragjike, por e gjerë është dera që çon në shkatrim." Dhe shumë zgjedhin tufën e gabuar. Zgjedhin tufën me barin të rrem. Prandaj po i thoshte: "Do ta psojnë nga ushrit grabiçar." Ne na duket sikur s'psojmë gjë, në fakt, ndonjëherë në botë kalojmë dhe ditë mira, ndonjëherë shijojmë dhe mëkatin, por harrojmë thelbin e fjalës Perëndisë. Mëkati sjell vdekje. Kur ndjekim dhe bëjmë mëkat, ne po ndjekim bariun e rrem. Ne po gjejmë zërin e gabuar. Ne jemi larguar nga zëri i bariut të vërtetë që është vetë Zoti Jezus. Ku? Do të shohim këtë pikë pra të tretë. Jezusi tha: "Unë jam bariu i mirë." Është një histori në një fshat në Australi, në lidhje me këtë zërin që thamë, dhe dikush, një fshatar australian, u pa ditë
por shkak se ishte kapur me një dele, duke mbajtur në krah. Dhe ai po gjykoi sikur e kishte vjedhur këtë dele, pa ditë se e kishte paditur, i kishte thënë që është delja ime, nuk e di as histori e vërtet, por e lexova thoshte se një histori e vërtet në një fshat Australis. Megjithatë ilustrimi është i qartë këtu, dhe gjykatësi donte ta dënonte, por fermeri, siç tham, një bari i vërtet i një dhe 100 dele. Dhe duhet ta provonin në realitet dhe ndonjëherë çuditemi, na duken si themi rastet pabesueshme, pa ai që rri me delen çdo ditë, i një mirë ato. Dhe fermeri lutet dhe thoshte, "Ora është delja ime se e di, nuk e mora kot, un kam dhe dele tjera." Po më kishte humbur, kishte disa ditë që më kishte humbur, dhe është e ime. Jo, i thoshte padici, është e imja, ma ka marr dhe gjykaci nuk ditë çfarë bënte. Dhe çfarë bëri në një moment? Tha, "Do bëjmë një provë, tha, dakor. Do e sillni delen këtu në sallën e gjyqit dhe e lanë në fund të korridorit." Pra që mos shikonte. Dhe gjykaci i tha padicit, thire delen. Dhe padici filloi thras delen, nuk e di si e ka thirrur, dhe njerë duhet jesh bari që të dish disa thirje, disa fërshëllima që bëjnë ata, por delja lëvizi pa kokën dhe nuk bëri ndonjë reagim të madh. Dhe gjykaci i tha fermerit australian, pra i cili ishte kapur me këtë dele, sigurisht ai duti, dhe ai e thiri me emër, i fërshëlleu, dhe historia thotë që delja reagoi, u hodh dhe kërkonte patjetër, shkonte nga zëri i atij që e thiri. Dhe këtë po na thot fjala e Perëndis, ka shumë zëra, ka shumë filozofi, ka shumë gjëra që na ndjekin botë. Dhe ne jemi njerëz në fakt, jemi të dobët në mish. Askush nga ne nuk mund thotë, unë e njoh mirë se jam unë. Jo, jo. Kur një bariu në vërtetë thotë fjala e Perëndis, kur një zërin e Krishtit, kur një se si na ushqen ai, kënduam këngën, kërkoni pra më së pari mbretërinë e Perëndis. Dhe ai dhe të gjitha do të njepen si shtesë. Ai është ai që siguron për ne. Kur ne dallojmë këtë, kur ne dallojmë që Krishti na jep pushimin frymëror, ne e njohim zërin e tij. Dhe pastaj është tjetër gjë çfarë vendimi marrim. Por delet e Krishtit, çfarë thot fjala e Perëndis, e dëgjojnë bariu në rrem dhe nuk shkojnë pas tij. Dëgjojnë vetëm zërin e bariut të mirë. Sikurse kjo dele që pam tek rasti ynë. Tani pak momente këtu tek Jezusi bariu i mirë, është i vetmi bari i cili të cilit i përkasin delet e vërteta. Tham, shumë bari marrin statusin si të tillë, shumë bari një atje në botë të rem thonë, unë jam rruga e vërteta, shumë bari në thonë, ne do bekohemi, tham dhe njerë, në këtë institucion fetar, a politik, a shoqëror, a social, a kulturor, të gjithë mendojnë se janë rruga e një jetë të bekuar, por Biblia thot vetëm Krishti e ka këtë status. Ku vetë ai tha çfarë tha te Gjoni 14:6. Unë jam udha e vërteta dhe jeta. Askush nuk vjen tek Ati përveç se nëpërmjet meje. Vini re vargje interesante, vargjet 2 dhe 3, ku thuhet: Kurse kush hyn nga dera është bariu i deleve. Ati ja hap portieri, dhe delet e dëgjojnë zërin e ti, dhe a i thërret delet e ti me emër dhe i prim jashtë. Tu fletë për një tufë që vjen bariu, ka një roja aty, apo jo natën, bariu i merë pasaj gjithë kohën, dhe ka disa ludime për këtë kush mund tjetë portieri, a i roja që i derës pra, dhe a i jahat vetëm kujtë, bariu të vërtet. Dhe një përshkrim mund tjetë që portieri është fryma e shenjtë, apo jo, sepse Jezusi u ngjiz në fuqinë e frymës së shenjtë. Jezusi u rrit në fuqinë e frymës së shenjtë. Jezusi bëri mrekulli, thot Bibla, shumë shenja në fuqinë e frymës së shenjtë. Jezusi u kryzua, u vdiq dhe u varros në fuqinë dhe u ringjall, falni, në fuqinë e frymës së shenjtë. Dhe Jezusi është i vetmi që kualifikohet në fjalën e Zotit si bariu i mirë, si bariu i vërtet. Prandaj thot këtu, portieri ja ka hapur derën vetëm një bariu. Ka shumë që thonë, jam unë, por dhe njërë fjala e Zotit thotë, a jemi të sigurt që kemi bariu në vërtet? Ky është i vetmi që u ngjiz nga një virgjër. Është i vetmi që u plotësuan gjithë profetësit në jetën e ti. Dhe është i vetmi thuet
që dha jetën për delet. Vini re te Gjoni 10:11, vargu 11 thotë, unë jam bariu i mirë, bariu i mirë jep jetën e vetë për delet. Vini re kontrastin, bariu i rem, ku verdi rreziku, nga që po e shfrytëzon dhe për interesat e ti, i la delet. Ndërse bariu i mirë që është Krishti, që është ai i vajosur, i thot Biblia, i kualifikuar, në fani, i vetmi, ai e tregoi me jetën e tij. Dhe po na thot dhe ne besimtarve sot, a jemi vërtet tufa e Krishtit? A kuptojmë që ky bariu nuk na lan rrugë, fa ky bariu dha jetën për ne. Ky bariu ishte ai që portieri ja hap derën. Nuk ka bari tjetër atje, thot fjala e Zotit. Ka vetëm një bari. Tek 1 Korintasve 15:34 flet për nuk dashojnë, por flet qartë që ai është ai që u varros, vdiq, u varros dhe u ringjall për ne. Por një varg interesant është kur thuhet në fjalën e Perëndisë që nuk ka emër tjetër që na është dhënë në qiell me anë të cilit duhet të shpëtohemi. Nuk ka bari tjetër që do japi jetën për të shpëtuar delet e tij. Kudo që të shkojmë, mund të kemi përfitime materiale, mund të kemi disa satisfaksione të momentit, por shpëtimi i vërtet ka vetëm një emër të kualifikuar, që është Krishti, Mesia, Jezusi. Tek Gjoni vargjet 9-11, i shojmë dhe njërë këto vargje, thuhet, unë jam dera, nëse dikush hyn në përmjet meje, dhe po e vëmë dhe një pamje këtu, pra dhe njërë, unë jam dera, thotë Jezusi, nëse dikush hyn në përmjet meje, do të shpëtohet, dhe do të hyj dhe do të dalë dhe do të gjej kullot. Vjellësi nuk vjen vetë se për të vjedhur dhe për të vrarë e për të shkatruar. Unë kam ardhur që të kenë jetë, e ta kenë me bollëk. Unë jam bariu i mirë, bariu i mirë jep jetën e vetëm për delet. Ka vetëm një derë ku hyet. Nuk mund të hysh nga muret. Kur barin të rinë në stane, zakonisht këto pamja në stane, bariu flinte vetë tek dera. Pra i merte tek portieri, thamë, doli, tani ku shkonte në stan, bariu bëhe vetë dera. Dhe këtu thuhet, askush nuk mi merë. Në fakt, kush hyn nga dera, do të shpëtohet. Dhe është fatkesi në fakt, dikur kam qenë vetë një nga ta që mu dukë si kur isha i krishterë, në fillimet e mia të ardhjes, dhe çfarë shojmë nga fjala e Perëndisë? Nuk isha vjedhës dhe gusar, po hyja nga bim, doja të hyja nga muri, nuk doja të hyja nga Krishti, dhe thoja jam pjesë e kishës. Dhe në kisha tona ku do, dhe vetë fjala e Perëndisë thotë, do ketë njëre se do thonë Zot, Zot. Dhe unë do i them nuk të kam njërë. E di pse? Sepse ndjekin barin të rem dhe hyjnë nga muri. Por Krishti thotë, dhe jo më kotë ja cilëson, thotë, unë jam dera. Nëse dikush hyjnë në përmjet meje, do të shpëtohet. Nuk ka rrugë tjetër shpëtimi. Nuk ka emër tjetër që na është dhënë. Nuk ka fe tjetër. Nuk ka profet tjetër, nuk ka pastor, nuk ka asnjëri i cili ka taglin e kujt? E bariut. Prandaj është një mesazh pak që shumë i nevojshëm për ne sot, në fakt. Një kohë që duket sikur tufa është shpërndar nga situata, thamë edhe një herë, ka dhe raste të tilla, ka dhe raste kur delet luanin të lodrat, por gjo, nëse ne vërtet njohim zërin e Krishtit. Nëse ne vërtet kemi Jezusin si bariu tonë, çfarë? Krishti i tha, ju do vuani për ndjekje. Krishti i tha, ju do vuani pasoja. Krishti i tha, do ju shpërndajnë si delet pa bari. Edhe kjo do ndodhi. Pse na duket çudi? Por, fitoria do jetë kur delja vazhdon një zërin e bariut. Sepse do vi një kohë që prapë do na thrasë. Do vi një kohë që prapë do mblidhemi këtu. Do vi një kohë që mbasës do na lejojnë këtu, do gjejmë një vend, do bëjmë diçka. Çfarë si ka? Thelbi është që tufa e Perëndisë në radhë parë të njohë zërin e bariut. Të njohë bariun që rrin tek dera. Mos ndjeki barin, thotë Jezusi, të rrem, që bëjnë gjithçka për përfitim dhe çojnë në rrugë dhe në filozofi shkatrimtare. Dhe tu vazhdon dhe thotë, do hyj, do dal, jo vetëm do shpëtohet, por do gjej kullot. Do ripërtëri shpirtin, thotë Davidi.
E kam thënë dhe e tjera, jetojmë një epokë që kemi më shumë gjëra në gjithë botën se sa kanë pasur brezat e kaluar. Themi drejtin, çfarë nuk ka? Jo gjithë i kanë mundësinë të blejë gjitha, por kemi shumë gjëra. Dhe prap, është një botë aq e pakënaqur, sepse shpirti nuk ripërtërihet vetëm tek gjërat. Janë bekim, janë gëzim, por fjala e Zotit thotë ripërtërihet, duke u kullotur në fjalën e Perëndisë. Duke u kullotur nga bariu i mirë, që nuk po të çon në shkatrim, por po të ushqen në jetën e përjetshme, dhe që të rritemi dhe të sjellim të tjerë, sikurse u lexua tek vargu 16, ja ta lexojmë vargun 16, ku thuhet, unë kam edhe dele të tjera, që nuk janë të kësaj vathe, pra nuk kanë hyrë ende, janë diku një vath me një bari të rrem, se zbën njerëzit janë në një vath, cila do qoftë ajo. Por, thot, duhet i sjell dhe ato, dhe ato do të dëgjojnë zërin tim. Dhe do të jetë një tufe vetme dhe një bari i vetëm. Prandaj Krishti na thret dhe ne që të gjejmë dele të tjera në emër të tij. Po si do i gjejmë dhe do i çojmë te zëri i vërtet, nëse ne nuk njohim vetë zërin e Krishtit. Nëse ne na bën më shumë përshtypje her pas here zëri i barive në botë të rrem dhe është për humbjen tonë po e po, për të na larguar nga besimi, por për të humbur dhe jetët e miqve, e afërmve tanë që janë pa Krishtin. Në Biblia thotë do e kalojmë përjetësinë në ferr. Dy vargje të fundit, vargu 14 dhe njëherë thotë: Unë jam bariu i mirë dhe i njoh të mijat dhe njihem nga të mijat. Nëse jemi tufa e Perëndisë, dhe njëherë, po i flasim zemrës së secilit. Dhe thamë dhe njëherë, ne jemi tufa, por tufa ka individ. Tufa ka dele që duan të hidhen, hiken. Tufa ka dele që duan të hypin nga muri, thamë. Nëse jemi tufa e Perëndisë, Krishti na thotë, a njohim vërtet atë? A njohim zërin e tij? Edhe pse tani jemi paksa të shpërndar, po çfarë bariu nuk është më Krishti bariu ynë? Pse Davidi ku shkoi Psalmi 23, mos ishte me një tufë madhe njerëzish? Ku ka shumë mundësi që kur ka shkruar atë bariu, ishte ky, më falni Davidi, ishte në përndjekje. Ishte i ndjekur nga Sauli. Nuk mblidhej me tufën e Perëndisë. Prandaj tha, Zoti është bariu im njërë, dhe duke qënë bariu im, është duke ndimuar dhe tjerë, si tufë, është bariu i gjithë tufës. Prandaj, le tjetë një kohë sprove, le tjetë një kohë ku të shojmë zemrën tonë, a e njojmë vërtet bariun, apo e gjojmë zërin e bariut, apo e gjojmë thirjen dhe lutjen që të mblidhemi me tufën e Perëndisë. Sepse një nga karakteristikat e tufës, kush është? Trinveç, është të mblidhen. Dhe është bekim kur themi kur do hapet kisha. E di çfarë? Është trishtim pastaj kur e kemi mundësinë të vim. Dhe çfarë? Nuk vim. Kur kemi mundësinë të mblidhemi dhe nuk mblidhemi. Prandaj duhet kontrollojmë zemrën tonë, ne që jemi besimtar. Prandaj them, kjo është një kohë sprove, jo e mirë, por është dhe e mirë. Është dhe e mirë për të parë se cilin zemër a më mungon tufa e Perëndisë. A më mungon zëri bariut? A do ta ndjek atë me besnikëri kur të hapet përsëri dera për të mbledhur në vath? Dhe për ata që janë pa Krishtin, dhe një herë vargu 16 e lexuam, ka dhe shumë dele të tjera që dalin ose që s'hyjnë në tufë në këtë vath të Krishtit dhe enden duke ndjekur ato barinë të botës, që me qëra fjala, kushdo që shpallë vetën barinë botë, prapë dëgjojmë që humbë, vdes, shkatrohet, dhe shkatrimi i madh është vdekja në therë. Mos kemi humbur zërin e bariut, dhe fjala e Zotit ka folur për ne sot, është një mesazh që shpresoj, jo vetëm kur ta dëgjoni, ta studioni, po dhe vetë, të lidhim vargjet, të shohim atë që Perëndia ka për ne në këtë kohë sprove, ku dhe njerë, ne jemi tufa e Zotit, ne jemi thirur për qënë bashkë. Por, edhe njërë, para se të jemi bashkë, a kemi hyrë drejt nga dera? A kemi gjuar zërin ti dhe unë personalisht të Krishtit? Se mund të jemi brënda në vath, po kemi hyrë nga muri. Andaj, fjala e Zotit, është shumë e qartë, Krishti e përballi edhe njërë me situatën e kohës ti, ku gjithë thoshin, ne jemi barind, vetëm Krishti nuk është. Biblia thotë, Krishti është bariu i mirë.
Le të lutemi pra së bashku që ky bari tjetë rrath par bariu ytë dhe imi, tjetë bariu i tufës dhe të njohim, se nuk është ndonjë shpikje, ndonjë gjë magjike, është të njohësh fjalën e Perëndisë, është njohësh zërin dhe jetën e Krishtit. Dhe delet e njohin zërin, delet e njohin bariun e tyre. Lutem. O Zotë, më falenderoj o Perëndi për fjalën tënde, të falenderoj o Zotë për këtë përshkrim, ka është mrekullueshëm o Perëndi, që edhe pse shumë prej nesh nuk kanë qenë barinj, edhe pse shumë prej nesh nuk janë marrë shumë me delet dhe të marrin veç zhbëhet, është një përshkrim, o Zot, shumë i qartë, është një përshkrim real, o Perëndi, ku bariu i vërtet, o Zot, je ti, ku një bari i vërtet, o Perëndi, e tregon me veprat e ti, e tregon dashurinë e ti për delet, kujdeset për to, i qon në kullota, i mbron ato, dhe ti, o Perëndi, dhe edhe jetën për ne. Prandaj fjala jote është e qartë, o Zot, kush është bariu i vërtet? Kush është bariu që duhet ndjekim? E nëse disa nga ne, o Zot, që jemi besimtar, pjesë e tufës, ndoshta duke u larguar pak nga bariu, e harrojmë zërin e ti. Ndoshta duke u larguar pak nga bariu, o Perëndi, edhe në këtë kohë sprove tani, fillojmë gjejmë zëra të tjerë. Në fakt dhe kur jemi bashkë, disa nga ne mund të vazhdojmë gjejmë zërat e barinjve të rrem, o Perëndi, të cilët duan t'i largojnë delet, dhe pastaj të glabrohen nga bota, nga ushrit grabiqar, dhe çdo gjë që bëjmë për veten e tyre, o Perëndi, është humbje. E nga ana tjetër, o Perëndi, ata që janë pa Krishtin, e që po e gjejnë fjalën tënde, duhet kuptojnë, o Zot, nëse nuk kanë hyrë nga dera, që është Krishti, o Zot, janë të humbur, nuk kanë hyrë fare tek tufa e Perëndisë, e kanë jetuar jetën e tyre, o Zot, pat ndihmën tënde, o Zot, pat parë nevojën që kanë për ty për ushqim, për mbrojtje, dhe e çojnë veten e tyre në shkatrim. Lutem që të prekësh zemrën e dikujt që është ndoshta në një moment vendimi, që nuk di ç't bëj, që mendon se është pjesë e kishës vetëm duke ardhur këtu, o Perëndi. Ndihmo, o Zot, këtë zemër që të kuptojë edhe një herë që Jezusi është udha, Jezusi është dera, Jezusi është i vetmi emër me anë të cilit mund të shpëtohen, për të hyrë drejt, o Perëndi, nga dera dhe jo nga muri, nuk janë delet e tufës pastaj. Unë falenderoj, o Zot, dhe njerë që na ke dhënë për kujdesin tënde, na ke dhënë fjallën tënde, o Zot, dhe unë falenderoj që mund të anjojmë zërin tënë, të dalojmë ty, në ndimo, o Zot, kur gabojmë, në pastro, beko, o Perëndi, kishën tënë dhe njerë, na jep një dëshirë dhe njerë, o Zot, të mblidhemi së bashku, na jep një dëshirë për qënë realisht tufa jote, o Perëndi, jo vetëm tani që jemi larë, ku mund tjetë një dëshirë në zitëse për qënë këtu, për disa, mund tjetë një dëshirë edhe për dalë nga shpia, por të mblidhemi, o Zot, duke qënë tufa e vërtet, që vim për daluar dorën tënde. Dhe për qënë besnik pastaj, gjatë gjithë vitit, gjatë gjithë jetës, si pjesë e kësaj tufa. E mërë të Krishtit, lutëm, amen. Mirë, falenderojmë Perëndin për këtë shembull, shpresoj që ta kujtojmë gjatë javës, të ndajmë zemrën me Zotin, ai vazhdon dhe mbetet bariu ynë. Trupi ynë është tempulli i frymës së shenjtë. Por edhe njëherë, qëndrojmë lutjet forta, pse jo, sikur të hapen shërbesat dhe këtë javë, dhe ketë një kohë sprove për ne në fakt, ku vërtet tregojmë dëshirën e zemrës për qenë së bashku me njëri tjetrin. Zoti ju bekoft në takimet e radhës.